Shpimet e larta kanë rritur koston e jetesës dhe ndikojnë në sjellje konsumatore. Blerjet po orientohen drejt alternativave më të lira, por reduktohen sasitë dhe po shkohet drejt mallrave në ofertë. Konsumi në bare, restorante dhe hotele zëvendësohen me vakte në shtëpi. Kjo tendencë rrezikon ta çojë prodhimin në një spiralë më të ulët të zinxhirit të vlerës dhe ndikojnë negativisht te produktiviteti. Tendenca për të konsumuar produkte më të lira cënon sigurinë ushqimore dhe po zhvillon në varfëri stresin e mesme. Që prej pranverës së kaluar çmimet po rriten me ritme më të lartë të 25 viteve të fundit, teksa konsumatorët po përshtaten duke zgjedhur alternativat më të lira, po shfrytëzojnë në ofertat, po blejnë sasi më të pakta dhe po orientohen drejt disa produkteve vendase që kushtojnë më lirë se importet. Orientimi i konsumit drejt produkteve më të lira ka gjasë të cënojë sigurinë ushqimore, sidomos në qarqet e vendit ku fuqia blerësore është më e ulët dhe agjencitë e kontrollit kanë ndikim më të ulët. Që nga prilli vitit të kaluar, çmimet e ushqimeve u rritën me ritme dy shifrore mbi 10% pas një stabiliteti për gati 2 dekadash. Vitet e fundit inflacioni mesatar vjetor shënoi rritje 6.7%, por çmimet e ushqimeve u rritën me ritme dy herë më të larta, 12.5%. Rritja e çmimeve në produktet kryesore të shportës ndikon së tepërmi në sjelljen e konsumatorëve në vend, pasi shqiptarët shpenzojnë për blerje të ushqimeve 41.3% të shpenzimeve mujore. Pesha e madhe që ushqimet kanë në shpenzimet e konsumatorëve po reflektohet në tregtinë me pakicë. Ministre e jashtme Donika Gërvala në intervist është pyetur për raportet e Kosovës dhe Shqipërisë dhe rreth asaj nëse ka ende ideale për të bashkuar apo është e mundur të vazhdohet ndërtimi dy shteteve edhe përkundër faktit se janë të një etni edhe një gjuhe. Gërvala ka thënë se fakti që 95% e popullit Kosovës flasin gjuhën Shqipe është një urlisë se shumë e rëndësishme për raportet me Shqipërinë që Gërvala thotë se është fqinjë ynë i parë dhe partneri ynë i më i rëndësishëm. Por ajo shtoi se Republika e Kosovës nuk ka për të shkuar askund, dhe se është një realitet. Gërvala u shpreh se Kosova dhe Shqipëria mund të antarësohen dhe të jenë bashkë në bashkimin Europian. Zëdhënësi i bashkimit Europian Peter Stano ka deklaruar se Kosova dhe Serbia mund të rrezikojnë reputacionin e tyre ndërkombëtar në rast se mund të fillojnë sa më shpejt zbatimin e marrëveshjes nga takimi i Ohrit. I pyetur për shkeljen e marrëveshjes nga Serbia, Stano perceptoi se besueshmëria e palëve është gjithashtu në rrezik, prandaj sipas timit në mënyrë që të shihet si një partner i besueshëm i BE-s, duhet të zbatojnë atë që kanë premtuar. Reputacioni ndërkombëtar dhe besueshmëria e palëve është gjithashtu në rrezik këtë. Në mënyrë që të shihet si një partner i besueshëm i BE-s, palët duhet të zbatojnë atë që kanë premtuar. Liderët europianë në takimin e tyre në Bruksel këtë të njëjtë i bën thirrje Kosovës dhe Serbisë që të zbatojnë shpejt dhe me mirëbesim detyrat e tyre përkatëse, që rrëdhen nga takimi i Ohrit. Stano ka bërë të ditur se gjatë ditëve në vijim, institucionet e BE-s do të incinojnë procesin për operacionalizimin e hapave të parë të fushës së zbatimit të bashku me të dyja palët. Në samitin e Bashkimit Evropian, presidenti francez Emmanuel Macron e përshëndeti marrëveshjen midis Kosovës dhe Serbisë, duke cilësuar si progres domethënës. Macron njoftoi se Franca dhe Gjermania do të vazhdojnë të marrin pjesë aktive në procesin e dialogut. Ai shtoi se është thelbësore që të dyja palët të tregojnë përgjithësi dhe të zbatojnë atë që është rënë dakord. Unë e mirëpres marrëveshjen që u arrit me 18 mars me ndërmjetësimin e përfaqësuesit të lartë Borrell. Tani është thelbësore që të dyja palët të tregojnë përgjithësi, duke zbatuar më njëherë marrëveshjen e tërësi dhe me mirëbesim, tha Macron në fund të samitit dyditor të liderëve të BE-s në Bruksel. Presidenti francez vlerësoi se Parisi dhe Berlini bashkëpunuan shumë ngushtë në lidhjen e marrëveshjes dhe njoftoi se do të vazhdojnë të jenë aktiv në këtë drejtim. Në fund të ditës së parë të samitit në Bruksel, liderët e BE-s miratuan konkluzionin në të cilat ata mirëpresin marrëveshjen nëpërmjet Beogradit dhe Prishtinës, për ankesën për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve si pjesë integrale e rrugës së tyre drejt BE-s. Ministeri i Mbrojtjes së Republikës së Kosovës ka hartuar strategjinë e mbrojtjes përmes së cilës identifikohen kërcënimet dhe rrezikët kryesorë që i kanë ose në Kosovës. Aty kërcënimi më i madh cilësohet Serbia dhe Rusia, por nuk lihet anash as shërbimet e huaj inteligjente që veprojnë në Kosovë. Në pa vjen edhe rreziku nga ekstremizmi fetar dhe nacionalist. Ish ministri i punëve të brendshme të Serbisë Aleksandar Vulin kohë më parë shfaqi në publik termin bota serbe. Vendet ballkanike e pritën me shumë shqetësim. Kjo pasi Vulin në deklaratën e tij kishte thënë se në mënyrë që bota serbe të jetë e suksesshme, Serbia duhet të ketë një ushtri që është në gjendje të ruajë vetë Serbinë dhe serbët kudo që jetojnë. Një gjë e tillë shihet si një projeksion strategjik për një hegemoni të re të Serbisë në rajon. Se kjo ide vazhdon të jetë shqetësuese dëshmon edhe fakti që është përfshirë në strategjinë e mbrojtjes së Kosovës, draftisë së cilës tashmë është në konsultim publik. Bota serbe në këtë dokument cilësohet si një nga rreziqet më të mëdha që i kanë oset Ballkanit Perëndimor. Deklarata ambasadorit amerikan në Serbi Christopher Hill për sulmet e NATO-s ndaj Serbisë dhe se serbët nuk do të harrojnë kurrë atë periudhë kanë gjallur reagimin e zyrtarëve të shtetit të Kosovës.
Donjeta Miftari, këshilltare e presidentes Vjosa Osmani, në një postim në Twitter ka shkruar se duket që ambasadori Hill ka vendosur të rishkruaj historinë në përpjekjet e tij për ta sjellë Serbinë në binar. Ajo më tej thekson se në fakt Serbia nuk duhet të harrojë atë periudhë pasi sulmet ndodhin si përgjigje ndaj veprimeve të një regjimi brutal dhe gjenocidal. Ndërhyrja nuk ishte rezultati dështimit të diplomacisë. Serbia me të vërtetë nuk duhet të harrojë atë pikërisht sepse ndodhi si përgjigje ndaj veprimeve të një regjimi brutal dhe gjenocidal, tha ajo. Di ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill ka shprehur ngushëllime për të gjitha familjet që kanë humbur të afërmit e tyre gjatë luftrave të viteve 90, duke i përfshirë si shtai edhe ata që kanë humbur të afërmit e tyre si rrjedhoje fushatës ajrore të NATO-s. Ai në një postim në Twitter duke kujtuar atë periudhë thekson se kur diplomacia dështon, rezultatet mund të jenë tragjike dhe duke përmendur fushatën ajrore të NATO-s, u shpreh se populli serb nuk do të harrojë kurrë atë kohë të tmerrshme. Koordinatori konvertës kombëtare të PS për kapitullin 35 në Serbi, Dragiša Mijatić, ka shpjeguar se realiteti është se 5 vendet anëtare të PS që nuk e njohin Kosovën, do të marrin vendim në përputhje me interesat e tyre dhe në përputhje me politikën e tyre shtetërore, dhe shtoi se është e mundur që së shpejti të arrihet një, ndoshta dy njohje. Ai shtoi se nuk do të ishte çudi nëse Greqia njeh Kosovën në një të ardhmë të afër, duke pasur parasysh marrëdhëniet e mira diplomatike me palën kosovare, dhe shtoi se Slovakia dhe Rumania janë ende në pritje balancash. A i deklaroj gjithashtu se beson që Spanja dhe Qipër nuk do të anjojnë Kosovën së shpejti, por nuk do të pengojnë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkomtare. Ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë e Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë shprehur keqardhje për vendimin e listës serbe në Kosovë që të mos marë pjesë në zgjedhjet e 23 prillit, të cilat do të mbahen në 4 komunat në veri, ku ind kërkon që zgjedhjet në veri të mbahen në mënyrë paqësore dhe të rregullt. Përmes një deklarate publike ata u shprehën se zgjedhjet janë themeli demokracisë dhe se është thelbësore që të sigurohen ato të zhvillohen. Lista serbe ka njoftuar se nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme të jashtëzakonshme lokale në komunat e veriut Kosovës, sipas tyre për shkak të pasojave të dhunës së vazhdueshme institucionale të cilat i zbaton regjimi Albin Kurtit. Shefja diplomacisë kosovare Donika Gërvalla Shvars ka qëndruar për një vizitë zyrtare në Portugali, ku edhe ka dhënë një intervistë për gazetën Diario de Noticias. Ministra kosovare ka folur edhe për marrëveshjen arritur në Orën mes Kosovës dhe Serbisë. Kur është pyetur se a sjell ndryshime të ndjeshme për paqen në Kosovë marrëveshje arritur, Gërvalla ka thënë se e vërteta është që s'ka ende marrëveshje me Serbinë dhe ka përmendur insistimin e kryeministrit Kurti për ta nënshkruar marrëveshjen. Fillimisht më 27 shkurt në Bruxelles dhe pastaj më 18 mars në Orë. E vërteta është se ne ende nuk kemi marrëveshje me Serbinë. Nga ana jonë ne ishim dy herë gati, një herë në 27 shkurt dhe më pas fundjavën e kaluar me garancitë që partnerët dhe aleatët tanë Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara na dhanë për zbatimin e asaj marrëveshje, por çuditërisht Serbia nuk ishte gati për këtë, ka thënë Gërvalla. Sipas saj Serbia po vazhdon lojën e vjetër që në momentin kur afrohet në shkrimi refuzon ta bëjë. Si pas kryet diplomatës kosovare është për të ardhur keq që BE-ja po e mundëson një situatë të tillë dhe që s'po i zgjidh sfidat e dialogut që ndërmjetëson.